Ja të kemi sërish së bashku, por para se të kalojmë tek historia e radhës, dua t'ju kujtoj të gjithëve nismën e fondacionit Golden Eagle për dëruar 5 lek për çdo kanon që të shitur për bamirësi. Bëhuni ju pjesë e kësaj nisme dhe jeni në këtë mënyrë kontribues të ndihmës që do t'japim në historitë e ndryshme këtu tek duat të bëj të lumtur. Tani do të mirpresim këtu kumbarën e një mjeku, i cili është bërë gjithashtu shumë i njohur fal pandemis nga të gjithë tashmë edhe nga publiku i gjerë, shikojmë gjithkohës nëpër ekranet televizive me një raft librash nga mbrapa. Është momenti që ta bëjmë të lumtur nëpërmjet personit që do vi për ta surprizuar, ai është Gledi. Mirë se vjen. Mirëmbrëma. Kënaqësi, të ftoj të ulesh. Faleminderit. Nuk takohemi dot, nuk e di edhe për sa kohë. Shpresojmë jo për shumë. Shumë faleminderit që ke zgjedhur programin për të bërë të lumtur doktorin, i cili është tashmë një personazh shumë i njohur edhe nga të gjitha moshat edhe nga të gjitha stresat. Edhe është një këshilltar shumë i mirë, thuajse çdo natë për gjithë ne, për gjithë qytetarët, për gjithë kush është pak në merak për pjesën e pandemisë, është këshilltari më i mirë. Këshilltari më i mirë në absolut. Të shohim se si do të reagoj kur të surprizohet. Fillimisht do t'rregojmë pak historinë e tij. Do të bëjmë të lumtur sot Tritan Kalon. Tritani ka lindur në 18 korrik të vitit 1956. Ka një vëllai i cili ka lindur në 58-ën. Nëna e Tritanit ka punuar mësuese në shkollën Qemal Stafa dhe babai i tij ka punuar tek Mistomame. I vëllai Lulzimi na ka treguar se Tritani ka qenë gjithmonë një djalë i urtë, serioz, i përkushtuar në mësime, tepër i drejtë. Në atë kohë kur dy prindrit punonin dhe ishin në pjesën më të madhe të kohës në punë, djemve, nëna ju kishte përcaktuar listën e punëve që duhet të bënte secili në shtëpi. Punët më të vështira i kishte gjithmonë Tritani, si më i madhi. Ai i kryente të gjitha detyrat që i kishte lënë ajo mamë për pikëmëri, ndërsa Lulzimi, vëllai i dytë, ishte më pak rigoroz dhe shpesh na ka treguar se i bënte dhe hile. Me gjithë të dredhit e vogla të fëmijërisë, marrëdhënia mes dy vëllezërve ka qenë shumë e mirë, kanë qenë shokët më të mirë të njëri tjetrit. Edhe me nënën dhe babain, Tritani kishte një marrëdhënie të shkëlqyer. Për të, prindrit mbeten dobësia më e madhe. Deri kur qenë të moshuar e mandej, deri në ditët e fundit të jetës. Tritani ka qenë që në rini një djalë shumë i shoqërueshëm, social, i mësuar, që së bashku me vllahën dhe prindrit, të prisin dhe të përcillnin të gjithë konviktorët e rrethit farevisnor, por edhe shoqëror. Prindrit e tij, që kishin qenë si në shkollën e mesme në Shkodër, ashtu dhe në universitet nën konvikte, kishin dobësi për konviktorët, meqense kishin kaluar vetë këtë situatë. Nuk mërziteshin kur mbanin në shtëpi ata që studionin, qofshin këta kushërinj apo student të kryefamiliarit. Shokët e Tritanit dhe shokët e Lulzimit ishin shpesh të ftuar për dreka dhe darka në shtëpinë e tyre. Tritani e kreu arsimin 9-vjeçare dhe atë të mesëm me nota të shkëlqyera. 10 absolute ka marrë madje dhe medalja arit, çka shpjegon sepse është realisht një nga mjekët më të mirë në Shqipëri. Kjo i dha të drejtën të zgjidhte dhe degën që dëshironte, dhe që në atë kohë Tritani e kishte projektuar të ardhmen e tij si mjek. Ishte edhe dëshira e nënës së tij, e cila e kishte ndërruar mjekësinë për vete, dhe meqense nuk kishte arritur, e shpresonte që këtë ëndër të realizonte tek i biri. Krenaria e tij, pika e tij e referimit veç prindërve, ishte dhe daja Ali Moloholi, i njohur në historinë e mjekësisë si zbuluesi dhe prodhuesi i parë i vaksinës për tuberkulozin. Mjeku Moloholi kishte përfunduar studimet e larta për mjekësi në Çeki dhe më pas punoi në Institutin e Kërkimeve Mjekësore në Tiranë. Ndaj, kur Tritani u regjistrua në Fakultetin e Mjekësisë, ishte një gëzim shumë i madh. Në atë kohë ai donte të bëhej kardiokirurg, që ka qenë në fakt edhe ëndra e pjesës më të madhe të studentëve të mjekësisë, por u bë mjek infeksionist. E përfundoi fakultetin me rezultate shumë të mira, nisi punë në shërbimin e infektivit në Qendrën Spitalore Universitare në Tiranë. Dhe pas viteve 81, kur përfundoi studimet, u martua me Rozetën. Në kohën që vajza e tij e madhe ishte rreth 1 vjeç e gjysmë, u nis për të kryer një specializim në Paris për smundje infektive. U specializua për HIV AIDS, sepse në 87-ën kjo smundje ishte përhapur në Afrikë dhe po afroi edhe në Europë. Nga martesa lindën 3 vajza, Besiona, Enkeleida dhe Gentiana. Pas ndryshimit të sistemit, pas i kaloi 5 vite të specializimit të Paris, mjeku u rikthye në Shqipëri ku vijon punën në spital. Në vitin 97, në kohën e trazirave, për shkak të gjendjes së krijuar dhe rëmujës, doktor Kalo u largua nga vendi me familjen dhe me ndihmën e ambasadës franceze në Tiranë. Qëndroi në Francë për disa vite dhe më pas
Familja e tij aplikoi për të zhvendosur në Kanada si emigrant të lishëm. Në 99-ën, gjatë luftës në Kosovë, doktor Tritan Kalo u angazhua me trupat kanadeze nga OKB-ja dhe punoi në Kosovë, ku qëndroi 5 vite. Kur gjendja shëndetësore e prindërve të tij u përkeqësua, vinte her pas here në Shqipëri për të qëndruar aty afër. 6 vite më parë, prindërit e tij janë ndarë nga jeta. Vdiqën njëri pas tjetrit, me pak muaj diferencë. Doktor Kalo, djali tyre i madh u qëndroi dhe u shërbeu derisa ata u shuan me përkushtim dhe dashuri. Tritan Kalo është sot mjek infeksionist, punon si pedagog i jashtëm në Fakultetin e Mjekësisë, mban titullin doktor i shkencave mjekësore, tepër aktiv në rrjetet sociale me deklaratat dhe mendimet e tij sa i takon edhe çështjeve që përfshin aktualitetin. Do ta kemi në studio pas pak për ta bërë të lumtur jo me një, po me disa surpriza. Fillimisht shohim momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, përshëndetje publiku, dua të bëj të lumtur. Ndodhem në spitalin infektiv në Tiranë dhe posta jote për sot shkon për doktor Tritan Kalo. Po shkoj ta kërkoj. Doktor Kalo. Si jeni? Mirë. Si dukesh? Mirë, si dukem. Më fal që të shqetësoj se ju e di që jeni në krye detyrës. Po. Unë vi nga programi i Arbana Osmani, nga Top Channel. Dua të bëjtë mundur. Ka një surprizë për ju. Detyra ime është të t'jap të zartin. Ta lexoj pas. Okej. Okay. Di që keni dalë me mësime, keni qenë me një nga më të mirët. Di dhe që jeni nga Gjirokastra. Po, pa tjetër. Nuk ka bëjtë. Me origjinë nga Palortoja. Doktor Kalo, për ju lejnë kryetë. Edhe nga Elbasane. Kjo është zartë juaj. Ju më ripresë në studio. Faleminderit. Ja, të kemi emocioni veçante dhe për mua të pres në studio profesorin, sepse gjatë gjithë këtyre ditve, javëve, muajve të pandemis, ka qenë vazhdimisht prezent në shtëpit tona dhe jam shumë e lumtur që në një farë mënyrë atë që ka bërë për ne, po jashtë problem sa do pak në program për mes zotërisë që kemi në studio që nuk pyetem emrin se mos po na dëgjom. Atëherë, fillimisht do të zbulojmë së bashku nëse ka pranuar ftesën doktori për të ardhur në program, edhe pastaj do ta mirëpresim. Oni, a e ka pranuar doktor Kalo ftesën për të ardhur në program sonte? Doktori e ka pranuar ftesën dhe është këtu me ne. Shumë e lumtur. Doktor, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Përshëndetje, mirë se vini. Po. Ju ftoj të ulen në kushtet tjera do t'ju a kisha dhënë me shumë dëshirë dorën. Edhe unë me kënaqësi në kushtet tjera do kisha ardhur me maskë, po e kam në xhep. Po mirë. Një studio të zbrazët. Sipas rregullave të reja, po që duhet i respektojmë. Që duhet i respektojmë, që duhet i respektojmë dhe po i respektojmë. Fillimisht më lejoni t'ju uroj, t'ju komplimentoj dhe t'ju falenderoj për gjithçka që keni bërë për të gjithë ne gjatë kësaj pandemie në mënyrë të veçantë për këshillat e vlefshme dhe për qetësimin që na keni dhënë për të mos krijuar panik, për të mos patur frikë dhe për gjithçka që keni bërë, vërtet. Ju faleminderit, por dua të sqaroj një gjë, panikun dhe frikën i kam hequr unë gjatë profesionit tim. Po si a keni dal ju? 40 viteve të profesionit dhe nuk ato që unë i kam filtruar, si të patë dobishme, nuk kam dashur të ja përcjell publiku. Dhe publiku i kam përcjell vetëm pjesën e dobishme të profesionit dhe të menaxhimit një smundje. Shumë e gëzuar që njerëz si ju, jo vetëm ju, po edhe njerëz të tjerë, profesionistë të tjerë, specialistë të tjerë, në Shqipëri, po edhe shqiptarë në gjithë botën, kanë qenë prezent në ekranet tona gjatë gjithë kësaj kohë. Kemi patur nevojë realisht për dijet tuaja, për gjithë informacionin që ju keni, për enciklopedin që ju përfaqësoni. Ky që i menaxhimit suksesit një epidemie, në rastin konkret është një pandemi, sepse shtrirë në të 5 kontinentet e botës, është pikrish informimi drejt dhe i sakt i publikut, dhe mbi gjitha informimi i atyre gjërave esenciale, të cilën e bëjnë të smurin potencial, pra ai që mund të infektohet, bashkëpunëtor me trupën mjekësore, e para për të parandaluar dhe e dyta nëse infektohet për të bashkëvepruar me to për një kalim sa më të suksesshëm të smundjes. Kur do shpëtojmë, doktor? Se kjo është pyetja që bëjnë të gjithë. Që të mos hyjë në detaje shkencore, sepse kam thënë në shumë televizor dhe vijoj ta them dhe në ato çka unë shkruaj
dhe postoj, është fakti që një infeksionit cili përhapet me vijat respiratore, do të eti pranishëm njëtën tonë përjetësisht. Por, shkala infektimit, mënyra e shfaqjes dhe risku për umbjen e jetës, vjen gjithmonë duke u zbehur, dhe kjo infekcion bëhet pjesë e panelit e gjithë viruse, të cilët përhapen në vijat e sipërme respiratore, prandaj quhen dhe infeksione respiratore, dhe do të jetë pjesë e infeksioneve të tilla që do bashkëjetojmë me të përjetësisht. Të jap shembull më të freskët që njerëzit e kuptojnë më qartë. Në 2009 nga gripi i derrit, pandemi dhe ajo, pandemi për pandemi, po gripi i derrit, edhe pse është pjesë e vaksinës së gripit që bëhet në çdo vit, pavarësisht ai qarkullon, të smur me H1N1 e kemi për vit, dhe do të kemi përjetësisht. E kuptoj. Por, duke qenë se është një virus i cili tashmë e ka një vaksinë, pra është një përzierje e 5-4, tash janë 4 serotipe të gripave ndryshëm në vaksinën tetravalente, që bëhet sezon e gripit, në një të ardhme të afërt, ose vaksina për koronavirusin o SARS-CoV-2 do të jetë pjesë e kësaj vaksine 4-valente dhe mund bëhet 5-valente, ose mund të jetë një vaksinë më vete, por vaksina më e mirë është kujdesi që individu do të bëjnë ndaj vetes. Pra disa element të kujdesit personal, të kujdesit ndaj fëmijëve tan, pra njerëzve tan të familjes, njerëzve të tjerë me cilët bashkëtojmë, të mos na bëjnë element rutinor të jetës sonë, në mënyrë që të kemi kujdes atë që jemi ne, po janë dhe të tjerët. Kujdesemi për veten, duhet kujdesemi edhe për jetën dhe shëndetin e tjerëve. Dhe kjo ta bëhet një veti ose një veçanti e jetës sonë të përditshme, të cilën duhet ta kemi të përditshme, jo vetëm për një periudhë caktuar se e hoqim qafe këtë problem dhe s'kemi nevojë të vazhdojmë kujdesin. Jo, njeriu duhet të jetë në një farmase biblik. Pra nëse nis Bibla ose çdo libër i shenjtë me fjalën duaj e veten që të dojë dhe Perëndia, në këtë rast njeriu duhet dojë veten që ta dojë Perëndia dhe përfaqësuesin e saj në tokë, që quhen doktor. Eksakt përfaqësuesit e saj në tokë që janë doktorët. Jam shumë dakord. Nuk e di nëse e keni ndjekur ndonjëherë programin këtu, ne bëjmë njerëz të lumtur. Ju ndjek herë pas here, ndoqja emisione fundet me kolegun tim Kun Piperon, që na lidh një histori e përbashkët për të vetëm arsye se kemi nisur fakultetin e mjekësisë në të njëjtën ditë. Në 1 shtator të 1976 dhe kemi mbetur shok që nga fakulteti jemi si një gjys vëllëzër me njëri tjetrin. Pra jo vëllëzër biologjik, po gjys vëllëzër nga koha e studimit dhe nga profesioni që na lidh dhe që rastësisht na ka sjellë në të njëjtën fushë të mjekësisë, që është infektologjia. Tani, edhe doktor Pipero është natyre qetë, edhe ju e natyre qetë, për kam përshtypjen se ju jeni pak më i ftohtë ndaj emocioneve dhe nuk e di se sa do emocionoheni sot këtu. Ne shumë njerëz na thanë, po si e bëtë edhe doktor Pipero për të qarë. Nuk është ky qëllimi, po do donim të emocionojmë. Unë nuk jam shumë i ftohtë. Je shumë i ftohtë. Ai sa duket, po jam shumë i fortë. Je i fortë. Për çfarë arsye? Sepse kam punuar gjithmonë me çmurrën dhe duke punuar me çmurrën ke dy shanse. O të shpëtosh jetën e çmurit, ose të panikohesh dhe të kujdesesh për veten tënde. Unë kam dhënë drejtim të jemi gjatë ftohtë, në mënyrë që të kemi mundësi kapacitetin fizik dhe intelektual në 100% të tyre për të shërbyer jetës njerëzve, sidomos ato që janë në kondita të vështira për shëndetin e tyre. Në rregull. Kemi një seri surprizash për juve sot. E para gjendet pak metra larg jush. Ka ardhur një person i cili dëshiron t'ju thotë diçka, por pasi ju ta shikoni me lejen tuaj do t'i japim fjalën, se ndoshta edhe nuk doni të flisni me të. Patjetër. Okej, okay, e shoj. Një pim. Një nga më të mrekullueshmit. Ë? Mund të flas? Patjetër. Patjetër. Doktore, të duam shumë. Të duam shumë, na ka marr malli, u bën më shumë se 3 muaj që as të takojmë dhe as mblidhemi. Kemi qenë gjithë me rak, të gjithë ne, kryesisht të Elbasanit që jetojmë aty të gjithë bashkë, por gjithë me rak për sjelljen tate, sa i kujdesshëm je gjatë kësaj kohe, edhe fatmirësisht na ke sjell foto thuajse çdo natë që je mirë, arritën në shtëpi, kur vishesh gjatë ditës që vishesh apo je i veshur me ato rrobat speciale që dhe ne të jemi pak më të qetë, po prapë meraku nuk na ka lënë asnjëri për ty. Edhe ajo që të gjithë duam të falenderojmë është ato leksionet e tua të her pas hershme të vogla për gjithë ne.
për mua të parin që kemi folur shpesh herë bashkë për të ndarë problemet që kemi, për të ndarë ato sikletet edhe të qytetarëve që unë kam pasur aty, të miqve të mi që janë trajtuar në spital këtë ty gjatë kësaj kohë, për edhe për masat që duhet mërshim gjatë gjithë kohës, ne edhe si pushtet vendor, edhe si njerëz, edhe si kushërin, edhe si miq, po edhe në sjellje tonat përditshme familjare. Unë kam thuaj se 2-3 muaj që nuk rri gjatë me prindrit, edhe ishe ti që ne e bërë të gjithë gjën edhe më të thjesht, edhe më të kuptushme, po edhe një mënyrë tjetër sjellje. Edhe është një falenderim nga unë i pari, që të dua shumë të vlerësojmë të gjithë pa mas, dhe absolutisht nga gjithë ne që të kemi ndjekur gjatë saj kohë, që na ke bërë ta kuptojmë më thjesht se çfarë po kalojmë, po edhe të moderojmë sjelljet tona në vazhdimësi për ditët që vinë, edhe për kohët. Kur fola javës që kaloi me profesorin Arban, më bëri përshtypje një gjë dhe më thoshte: "Glet, thjesht mësohu." Edhe nuk të thoshte asnjëherë apo gjatë gjithë kohës që flisja, për gjithë masat, edhe në fakt që kam marrë edhe në qytetin tim në Elbasan, për gjithë masat jam konsultuar me doktorin dhe i thoja: "Xhitan, ta bëj këtë gjën, glet, sa më shumë distancim. Shiko ku janë, forco rregullat, bëj këtë, disinfekto rrugët, disinfekto sheshet. Nuk ka rëndësi gjitha gjërat, bëj çka të kesh në dorë, po ajo që është kryesorja, mbaj distancën." Mos ju afro prindërve. Unë jetoj një kat më sipër me prindërit e mi, i takoj thjesht 10 minuta në distancë tek dera, sa hym në ashensor, edhe kaq gjithë ditën. Hallën, tani e di që e kemi shumë të afërt dhe duam shumë gjithë, edhe për shkak të disa sëmundjeve që ka kaluar. Më thuaj se kam parë fare. Asun as çunat e vet. Vetëm e vetëm që ti krijonim të kaloj dhe kjo të jemi sa më të qetë dhe pastaj trim. Trim në mënyrën tonë, ndoshta tre, ndoshta më atë mënyrën e parë. Por është një sjellje e cila po nuk patë një person që ta marrë si shembull. Dhe ne tani kemi pasur shembull që të vogël. Unë e mbaj mend me shumë nostalgji që kur kam shkuar në klasë parë, atletet edhe bluzën mi ka sjell tani nga Franca. Dhe kam ikur me rrobat që i sillte tani nga Franca, ka qenë 87, sa ishte kthyer doktori atëherë, më sa mbaj mend. Edhe na solli të gjithë fëmijëve që do ikshim në shkollë rrobat e reja në shtator. Po janë ca kujtime që jetë gjithë kohës i lidhur. Dhe kur profesori vendosi do vinte në Kosovë, realisht ne e kishim gjithë shumë larg kur ishte në Kanada. Të gjithë ajo pjesa jonë e fisit që jemi shumë lidhur me njëri tjetrin. Dhe kur tha do vinë në Kosovë, pavarësisht se Kosova atëherë ishte pa rrugë, ishte rruga akoma larg, prapë ndjeshim që na u afrua. U afrua një çik. Na u afrua pak më afër, dhe pastaj kur na erdhi në Tiranë, që kuptohet ishte edhe për prindër që edhe unë vetë edhe ne të gjithë kemi pasur shumë xhani, duam shumë edhe kemi ndetur gjithmonë në afër njëri tjetrit, ju bashkua gjirit familjar, ju bashkua gjirit ton. Ne çdo të diel kishim një rutinë që hanim një drek. Mblidheshin të gjithë bashk, kush ishte nga që bashkohej nga Elbasani. Për këto tani në këtë kohë pandemie duket sikur është një jetë tjetër. Na ka izoluar pandemia, Na ka izoluar, ku flet për dreka, mblidheshim të gjithë sot për drek. Sa kemi pa mbledhur për dreka. Çdo të diel nga shkurti. Çdo të diel që nga shkurti që po bëhet më shumë se 3 muaj, edhe të gjithë e ndjejnë mungesën e njëri tjetrit, por që janë gjithë më të sigurt me këtë mënyrë, kështu që jam besim plot që edhe këshillat doktorit kanë qenë pafund me vlerë për gjithë ne, edhe për mua të parin. Për mua të parin që kam pasur edhe për të menaxhuar një seri me ngjarje edhe në qytet edhe. Për mua është një surprizë tej e jashtëzakonshme, sepse tre vajzat e mia nuk kanë vllah. Dhe kanë dy vëllezër që i kanë dy vëllezër të munguar. Është Gledi, më falni. Edhe Bojkeli. Vajzat kanë ikur të vogla, 12, ndërsa e treta ka lindur në Kanada. Por fatmirësisht nuk i kanë shkëputur lidhjet me njerëz të tyre, dhe ne jemi një familje e njohur në Elbasan, quhemi familja Mollëholli, dinasti në kuptimin e vërtet të fjalës, sepse edhe rënjët kanë qenë të tilla dhe mbeten të tilla, ku nëna tona na kanë rritur me një edukatë të tillë që ne kemi parë njëri tjetrin jo si njerëz të largët, po thjesht si vëllezër dhe motra. Dhe kur vajza e madhe u bë për në kopësht,
i thonë të mësuse e saj, që është Zyshniki, që kam halën këte, gjajën këte, dhe një ditë më pyet, po unë e di që ti ke vetëm një vllaj që quhet Lulzim, po këto tjerët ku janë? Edhe i shpjegova historinë që ne jemi rritur bashkë dhe për ne nuk ka dallim vllaj motër, ne jemi të gjithë vëllezër dhe motra. Mm-hmm. Dhe dashuria që prindit na kanë ushqyer për një tjetrin, kanë bërë që ne ta shohim, unë të shoh të gjithë nipat dhe mbesat si fëmijët e mi. Si fëmijët e tu. Po vjen mirë që e keni këtë lidhje. Gledjani dhe Bojkeni janë dy djemt që për fëmijët e mi, për gocat, quhen Lali, Lali madh dhe Lali vogël. Lali madh është Bojkeni, Gledi është Lali vogël. Je Lali vogël, a? Dhe është vlla në kuptin e mirë të fjales, po dhe një djalë që është një kryevepër në konceptin e ndërtimit të jetës dhe formimit të tij si individ. Dhe unë jam krenar për të. Më vjen mirë që të kemi kënaqur. Tani është surpriza e dytë. Të ka ardhur një letër. Unë nuk do ta tregoj se kush ta ka dërguar. Besoj që do ta kuptosh nga teksti, po ta lexoj. Dikur, kur bëja specializim në Francë, merja çdo javë një letër prej teje. E po tani radhën për letra e kam unë. Atëherë ti më tregoje se çfarë ndodhte në Shqipëri. Edhe unë sonte, të tregoj se çfarë ndodh në Shqipëri. Dua të tregoj që përveç nesh që të duam njësoj, edhe kur je në spital për orë të gjata për shpëtuar jetë njerëzish, të duan edhe shumë të tjerë, që shohin në urtësinë e fjalëve të tua shpresën për të nesërmen. A e mban mend kur ndanim bashkë punët e shtëpisë, sipas detyrave që na kishte ndarë nëna? Mm-hmm. Ti bëje gjithçka, dhe unë ja hidhja vetëm duke bërë pazarin. Kam bërë pak me hile. Falteje më janë mbuluar shumë çapkënllëqe, të cilat i bëja në shkollë dhe jashtë saj. Por këto janë detyrat e pathëna që i takojnë vëllait të madh. Dhe ti i ke bërë me sukses, duke mundur natyrën tënde serioze. Falteje, edhe unë munda të mësoj, duke ndjekur shembullin tënd, mësova dhe dola me rezultate të mira. Besoj se të dy ja kemi dalë të ruajmë namin e mirë të mbiemrave që mbajmë. E kam patur gjithnjë me vete hije në vëllait të madh, edhe kur nuk jetonim bashk. Ndaj mund të them sot, me zemrën plot, se jam shumë krenar për ty. Tani, nuk bëj më dot me hile. Kjo letër është hilja ime e fundit. E bërë vetëm nga dashuria. E, im vla është... Qëtë Lulzim. Ma mungon shumë se... Kemi 30 vjetë ndarë. Do kaloj. Nuk janë të këshia emocionet në njerë, profesor. Do shta në salën e operacionit nuk duen, ne po. Ne kemi qënë fatmirësisht krenarë për njëri tjetrin, sepse po të shkoni në muzeun e shkollës si Malstafa, janë vetëm dy qifte vlezrish në tabelën e nderit historisë këti muzeu, janë vlezrit Kakariki, njëri për tyre është kolegë doktor Edi, që punon në institutin e shtetit publik, dhe dy vlezrit, Lulzim dhe Tritankalo. Një vla maroj inxinjerë, në gjurmët e mamës dhe babës, që ishin inxinjerë të formuar në një nga shkollat më të forta të inxinjerisë në Rumani, ka qenë instituti politeknik, që ishin instituti i krijuar nga Gjermanët me një edukat Gjermanët të mirë fjellë. Mm-hmm. Edukat që prindit në edhanë dhe ne, në pasionin për punën dhe për shkencën dhe për jetën, por që pati dhe i një mundësi në jetë, sepse duke qenë nxënësi më i mirë në inxhinierë mekanike të kohës, të bëj një master në Francë, i cili para priu shkollës që bëron pas tij masterin dhe doktoranturës, mm-hmm. po në Francë. Është një vëlla që do ta ketë zilit çdo kush ta ketë vëlla i Zoti, por fatkeqësisht larg. Larg. Lidhemi për ditë, kuptohet on telefon, mesazhe ose në Skype, mm. Por fizikisht e ndjej që e kam larë. E ke larë. Por shpirtërisht është me mua për ditë. I ndani punët e shtëpisë, prandaj kemi marrë disa objekte të punëve të shtëpisë, na ka treguar, po më shumë prapë bëndet litani, tha. Mama dhe baba punonin shumë. Dhe na mungonin një pak në shtëpi. Por na kishin mësuar që shtëpia ti ishte, i thonë në gjirokastit, një koqirë lëpsur, në mënyrë më perfekte të mundshme, dhe këte pjesë mora unë përsipër. Në kuptimin jo vetëm të mirëmbajtjes së shtëpisë, po dhe të pasionit për kuzhinën. Dhe këtu mund të jemi në konflikt interesi së bashku. Bashkë, çka gatuan ti që do më mësosh mua në një gjë shumë të mirë? Unë e kam zët të haj nga dora e tjetrit,
ose edhe nëse ha nga dora tjetrit pa e ditur se çfarë ha, dhe mbi gjitha ta ripërsërisë si formulë, po gjithmonë me mënyrën time. Duke futur pak. Gjithmonë duke thënë këtu duhet futur kjo, këtu duhet futur kjo. Çfarë cili është specialiteti juaj? Po ta shohësh me kujdes edhe trupime tregon që jam njëri që ushqem jo pak. Hamës i mirë fill. Por, do më thënë, është një pasion i cili lind me jetën, sepse edhe tezja jone madhe në Elbasan, gjyshja e lalit madhë për kenit, ka qenë një kuzhinjere perfekte. Po, specialiteti juaj cili është? Qfar ju pëlqen? Gjithçka. Pa, me pjata e preferuar, qfar pëlqen? Gjithçka. Me qfar shkëlqen ti kur fton njerëz për dalë? Unë jam mësuar që çdo gjë që bëj, ta bëj në mënyrë perfekte. Okej. Për çfarë arsye? Sepse dua njerëzit jo të hanë të ngopen, po të shijojnë atë që ushqen. Plus që duke qenë shkolluar në Francë për një kohë gjatë, jam kthyer shumë ose jam atashuar pasionit verave. Aha. Dhe kam mbritur të koleksionoj me qindra. Po më kanë thënë keni vera edhe 20 vjeçare në koleksion, edhe sepse dua që gjithmonë është një Chez Nicolas, thonë francezët, është një zinxhir i marrjes blerjes verave, ku ti duke i shprehur se çfarë do të ofrosh në tavolinë, ato masterat, sommelierët që janë të famshëm në Francë, të thonë kjo lloj gjelle shkon me këtë lloj vere. Kjo lloj ëmbëlsire. Nga kuzhina franceze çfarë pëlqen të gatuash? Çfarë pëlqen më shumë? Gatuar gjëra. Bif stroganoff për shembull. Bif stroganoff, okay. Që është kryevepër. Ato patatinat me një çik lëngë, me gjëra që ta shi s'po më kujtoj dhe e mësat. Por që unë mundohem gjithmonë të merja në guzhin. Kam pas një fatë matë në spitalin ku kam punuar, guzhinjeri i restorantit tonë të mjekve, ishe qenë guzhinjeri hotelit i restorantit Victor Hugo. Edhe bërë një problem me menagerën e ti dhe erdi sepse donte të bënde guzhinën a sa manjerë, me mënyrën e ti, e kuptonë. Dhe erdi në spital, gatunte në mënyrë perfekte. Unë duke qenë i pasionuar, gjithmonë shkoja gjysmore para se të shpërndahej ushqimi për gjithë mjekët dhe më shpjegonte çfarë ka përgatitur. Një ditë bukur i them, ishte sezoni verës, kastravecat ishin lirë, kosi sa duash e gjithë merall. Edhe i them, po pse s'na bën pak tarator në darkë? Se punon, ne fillonim rojë në spital në 12 drekës dhe linim të nesmen, po të ishim shtunë diele, nisim shtunën mëngjes dhe linim të hënë në darkë. Një ditë e lotshme dhe donte njeriu në darkë diçka të freskët. Francezi darkës i thonë supe, supe me hëngë diçka të lehtë. Sa për e ka marrë englezi, thjesht i ka dhënë një shqiptim ndryshe. E thash na bëj pak tarator. Çfarë do të thotë? Ja shpjegova më kohë se gjithë këto marrall, edhe nga që s'dinte si ta shkruante dhe i thonë e ka shkruar aty sallata tritan. Se s'dinte si ta shpjegonte. Sallata si? Tritan, emri. Dhe kam mbetur aty në menyn e spitalit. Sallata tritan është taratori. Sallata ato nuk e dim pse quhet tritan dhe nuk i thon tarator, se tarator është vështirë ta shqiptosh. Ta shqiptosh në francez. Po. Sallata tritan. Po, edhe kanë mbetur gjëra të tilla, po unë e kam pasion. Domethën, plus që është një diçka thuhet në mjekësinë dhe në psikologjinë humane, që kuzhina dhe gardening, punimi i kopshtit, të cilat përsëri është një pasion im i veçantë, mund të shartoj pemë më mirë se një agronom. Është një mënyrë për të relaksuar. Është absolutisht shumë terapeutike. Dhe unë gjithmonë kur jam i stresuar, mundet në 12 natës të futem një ndollap, shoh çfarë kam ingredient ose në frigorifer dhe çajoj diçka, sepse një kohësisht atë gjysore, një orë që gatuaj, relaksohem për ditën e nesër me të punës. Tash më bëre shumë terapi, kurioze, do të vinë natë për darkë në shtëpi. Është një terapi kurative për mua. Është një terapi kurative, më bëhet mirë. Ushqyese dhe kurative. Jam shumë dakord. Jo, unë provova ato që na sodhën në spital e ishin perfekt. Vërtet? Se s'më kanë thënë që i keni provuar ju, se se dija. Ju pëlqeu tiramisu ai. Nuk kam qenë prezent në momentin që i keni ndarë, po porcioni im ishte ndarë më. Shumë më vjen mirë atë. Prandaj njoh kuzhinën, njoh dhe librat i kam lexuar. Faleminderit. Patjetër. Lërzim shumë i madh. Atë ndjek mjekësinë dhe kulinarinë ose enologjinë që është prodhimi verave dhe përgatitja në mënyrë paralele një lloj. Më bëhet qefi. Kemi një surprizë tjetër për ju që e keni tek ekrani përballë, që vjen po nga një tjetër person që ka lidhje me këto. Lasho, përshëndetje. U bën mbi 2 muaj që jemi në një situatë jashtëzakonshme ose sistemi ndryshëm në luftë.
Diferenca është që ne ju jeni në vijën e parë të luftës, ndërsa ne të tjerë jemi në prapavi. Dhe të gjithë përballë kemi një armik që as nuk e dim se ku është, as nuk e dim fuqinë e tij, as nuk e dim se nga do të na sulmojë. Prandaj do të të lutet vëllai, së pari të japësh përshëndetje të gjithë stafit të spitalit ku punonin, spitalit infektiv, dhe në kushtet që jeni dhe në luftën që bëni, jeni të gjithë heroj për mua dhe ju lumt të gjithëve. Vllazhu ti e di shumë mirë se sa të dua. Prandaj do të të lutesh Luli, kujdes shëndetin tënd dhe devotshmërinë në punë, por edhe kujdes për shëndetin. Atë që dua të të them është që çdo ditë me zipres më marrësh në telefon dhe me zipres mesazhet e tua për të më informuar si është shëndeti jot dhe si është situata në spital. Do ta mbyll mesazhin me urimin më të mirë për ty dhe duke të dure pasur për shëndetjet e familjes dhe të fëmijëve të mi. Dhe po e mbyll me frazën tënde që më thua mua. Të lutem kujdes, sepse je i vetmi që kam në këtë botë. Hilet madhe, sepse unë flas me te në mjes dhe në darkë, në mjes me mesazhin, në darkë në Skype, edhe më pyet, më thot, i them kështu dhe iki në emision kështu, thot të lutem, thot më thuaj, kur dhe i pet shtunën që të të shofim, se kur ishte kështu inocent, në mënyrën absolutë, kështu pak. Do t'ja tërhejt bëshin. Tani neve kemi gjithu një zgjidhje, doktor, për të përqafuar pak në distancë, personin që kemi përballë përmes një xhami, nuk është idealja, të gjithëve na ka marrë malli të përqafohemi, po është ajo që duhet të bëjmë sipas edhe mjekëve. Kështu që unë do ta heq këtë ekranin, do dal një ekran xhami, pa jam ti... fare më mirë kështu sepse jo. Jo, kaqja. Më mirë kështu se sa. Pa lëvizur fare, jo. Në rregull atëherë. Ja te kemi. Unë do ta falenderoj shumë Bledin. Fala si Lorës e gjithë më parë. Lidi, faleminderit shumë. Ka një grua të mrekullueshme, po ka dhe dy vajza që janë yje në botë. Ashtu, ë? Okej. Do dalim prapë ekranit, Gledin do ta përshëndesim, ti doktor nuk do lëvizësh. Faleminderit shumë që ke qenë me ne, miru pafshim. Kemi edhe një surprizë të fundit, doktor, që nuk e di se si do ta prisni ju, po shpresoj që ta prisni mirë. Nuk ka të bëjmë me profesionin tuaj, është diçka personale. Doktor, shiko pak se kush ka ardhur për ty sot. Vetëm jo shumë surpriza, sepse jemi 64 vjeç, që kemi probleme. Ban, ti mban e diun. Shikoj në ekran kush është për ty sot këtu. O, të mosha të një gatë. To janë vajzat e djali dhe vajza Bojkenit. Në thënë janë mbesat, fmitën nipi tim, ose djali tim, për të vetëm në arsye sepse Bojkeni, në më thënë, ka qenë djali i Ardian Lekës, një djali tezi rritur jetim, i cili është rritur me mua dhe ligjërisht është vllai i madhit. Dhe për fatë keq nuk e tonë më, i nipi mban emrin e ti, sepse në momentin që i ndroj jetë, ishe 7 zënusja dhe shikyrë. Soli Ardial në jetë, me falu, ndërsa Viktoria, vajza, fatë mirësish mba në emrin e qytetit, ku ne jetojmë në Kanada, ku familje jetojmë, që kjojtë Viktoria, është në emrë të mbretreshës anglisë, e cila ka zbatuar, ka zbarkuar për e të parë në qytet, pra Viki dhe Ardi janë për mua një lojë si tre fëmijët e mi. Ndërsa Ema Bukuroshe, është vajza e për sëri është mbesa e Gledianit, dhe djali vlajim që është në Greqe ka pik të dobot, pikrish për sytë e sakë. Janë shumë të bukur. Ema me sytë e zinjë, ose sy u linjë janë të veçanë. Dhe sa herë që flasim bashkë, më thotë kur të atakosh puthin qikë sytë, sepse është pika e dobot e ti dhe nusës ti. Nuk ju puthë do të akoma. Janë tre fëmijë të mrekullueshëm, që për mua janë një lojë si fëmitemi. Qa do t'i thoni doktorit, për qa kini ardhur këtu? Që ta falenderojmë për punën që ka bërë. Në Covidit. Dhe që ti shprejnë dhe disa mendime që kemi. Po njerë, qa mendime shkeni? Po, ja, po fillojmë. Faleminderit që ju punoni kaq shumë për të luftuar Covidin. Kjo situatë ka qenë shumë e vështirë për të gjithë, si për ju në frontën e parë,
dhe për ne që rrim në shtëpi. Kjo punë shpresojnë që të mbaron sa më shpejt dhe të takohemi e të përqafohemi si gjithmonë. Pa tjetër. Ema. Gjagjitani, ti e heroi jonë, të duan shumë të pëdhë, mund të shofë ty nga televizori dhe pse s'të takoj. Faleminderit dhe puthe Liamin për mua, ha? Është vllai i vogël i emës. Oh, okay. Ti po na krenon me këtë punë që po bën. Ti je doktori më i mirë që un kam. Ne je që un kam dëgjuar në jetën time. Neve nuk të takojmë dot, po neve të shikojmë në televizor. Të dua shumë. A do ma bësh një premtim? Të lutem, mos ma porosita të burkën. Se ti më bërgjit të shumë, gjithë një kur babi vjen të këti, thua, po të një të një. Të dua shumë. Të putëzëmë. Viki është një krevepër në gjinin e saj. Është, kur ishte vogël me kaqurelën, ne i thonim Shirley Temple, sepse një gjatë shumë asaj artiste të famshme të Hollywoodit. Dhe është një nga pikat e mia dobta. Oh, më vjen mirë që të kemi kënaqur duke t'i sjell këtu. Doktori nuk ju takon dot, nuk ju përqafon dot. Të them një gjë? Po. Unë të kam botuar ty libri me receta edhe kam dalë në foto me ty. Vërtet? Po. Oh, po unë se pa më të... Te para... Te para iri? Po. Te para iri, po ti e rritur, prandaj të ndaj në ndunë me siguri. E shikoj që bërë pjesë e familjes? E shikoj që kam pjesë e familjes dhe jam shumë e lumtur. Faleminderit shumë që keni qenë në program. Faleminderit dhe ju. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë doktor që keni qenë në program. Na i si. Me shire për këto surpriza ka ishtë këndshme. Dhe ju urojmë më të mjërë... Edhe nëse në alëshojnë e në qikë zemra këto ko, gjatë bisedës më u, është tjesh për emocionet pozitive. Më vjen mirë. Faleminderit dhe punë të mbarë. Edhe që ndodhë rralë, po ja që ndodhë. Po shqyqyrë që ndodhë, më mirë që ndodhë. Shumë urime për gjithë stafinë, edhe shumë përqafime për të gjithë mjekët që janë në frontin e parë të luftës me koronavirusin. Ne do të rikthehemi sërish të shtunën e ardhshme. Natën e mirë. Ka zgjedhur programin për të bërë të lumtur nënën e saj. Kjo e fundit, fatkeqësisht, është e smur. U të vdesë në kja jote, maj, të bepshe. Unë dërsa të roj, dhe dërsa të rosh ti, do të bëj gjithmonë të lumtur. Do të shikojmë se këtë do të kemi në lidhje direkte vetëm për nëna Shefkie. Në Shefkie! Urdra! Ku je, moj zemër, ku je? Po ti ku je, regasi, ku je? Të mori baba i moj, të nëzori në vale. Storia një babaj që ka humbur djalin e tij në një aksident automobilistik. Është storia një babaj të dëshpëruar që ka gjetur mbështetje dhe ka gjetur ndihmë tek një person që do të dëshiron të falenderon të sonte në program. Të përshëndes fort, se ti ke qenë ai që mua më dhe frym, më dhe jetë. Më thëmë drejtën, kjo më thyllë zemrën, më thashë ti nuk duhet ngutesh, ne të drejtën do të na gjejmë, sepse ti ke të drejtë në fakt. Tani do të mirëpresim këtu kumbarën e një mjeku, i cili është bërë gjithashtu shumë i njohur fal pandemisë. Një pim. Të duam shumë. Ajo që të gjithë duam të falenderojmë, që na ke bërë ta kuptojmë më thjesht se çfarë po kalojmë, po edhe të moderojmë sjelljet tona në vazhdimsi. Kemi një surprizë tjetër për ju që e keni tek ekrani përballë. Dhe po e mbyll me frazën tënde që më thua mua. Të lutem kujdes, sepse je i vetmi që kam në këtë botë. Më mundon shumë se kemi 30 vjet ndarë. Do kalojmë.